Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të vazhdojmë me shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe. Sot pra do të njihemi me një shkronjë tjetër, me shkronjën L. L e madhe e shtypit dhe L e vogël e shtypit. Duke parë grafikun e shkronjës L, çfarë vëmëre, çfarë ka të veçantë? Shkronja L është një shkronjë dyshe, e përbërë nga dy shkronjat L. Por, kur ato janë bashkë, lexohen gjithmonë si një shkronjë vetme. Kujdes në shqiptimin e shkronjës L. Pra, kur themi L, kur ne mësuam shkronjën L, L, lule, dhe kur themi pra për shqiptimin e shkronjës L, ta ku kemi dhe këtu një fjallë që ka shkronjë L, fillon me shkronjë L, lamba. Pra, ta shqiptojmë drejt, që mos të bëjmë dhe gabime ku shkruajmë fjallë që kanë shkronjën L. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës L. Pra, shkronjë përbërë nga dy L, por lexohet si një shkronjë vetme, L, L e madhe e shtypit, dhe L e vogël e shtypit. Të shohim dhe grafikun e shkronjave të dorës. L e madhe e dorës, pra të shkronjat e dorës janë të lidhura, pra dora nuk shkëputet. Dhe shkronja e vogël e dorës. Le të shohim një fjalë që fillon me shkronjën L. Nga vizatimi, cila fjalë është? Fjala llambë. Pra kujdes në shqiptimin e shkronjës L. Le të mendojmë së bashku me mësuesen dhe fjalë të tjera që kanë shkronjën L, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën L. Pra, thamë fjalën llambë, balkon, ka në trup shkronjën L, çokolat, miell, e fjalë të tjera pra që mund të gjejmë pra me shkronjën L. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin pjesën që kemi këtu tek libri. Ky është pallati im. Pallati ka shumë balkone. Në balkone ka vazo me lule. Lampat ndriçojnë pallatin natën. Ditën mbi balkone fluturojnë pëllumbat. Të lexojmë të përsërisim bashkë me mësueset pjesët fjalit që i kemi edhe këtu tek teksti, pra na ndihmon, shohim dhe figurën tek libri, pra ky është pallati im. Pallati ka shumë balkone. Shohim pra edhe tek figura. Në balkone ka vazo me lule. Pra kujdes të shqiptimi kur kemi L dhe L, fjalë që kanë L dhe L. Lamba ndriçojnë pallatin natën. Ditën mbi balkone fluturojnë pëllumbat. Ku i kemi edhe këtu pëllumbat po fluturojnë. Le të gjejmë së bashku me mësuesen tek fjalit që lexuam, fjalë që kanë shkronjën L. Pallati, përsëri kemi fjalën pallati, balkone, lambat, përsëri fjalën balkone dhe fjalën pëllumbat. Tek ushtrimi 1, ne do të gjejmë tek fjalët që kemi këtu, shkronjë L, L të madhe të shtypit ose L të vogël të shtypit, do të arrethoni dhe do të numëroni dhe më pas do të plotësoni tek teksti. Mësuesja po i lexon. Dhe po fillojmë me fjalën e parë. Kemi fjalën llamb, pra është rrethuar shkronja L, kujdes, kujdes shkronja L, shkronjë dyshe, pra përbohet nga dy shkronja L, por ato lexohen gjithmonë si një shkronjë e vetme. Petu, kemi L që mbaron pra, fjala petu, lupës, në fillim të fjalës, e kështu me radhë, mësuesja po i lexon, ju i gjeni dhe rrethoni shkronjë L. Lokum, mollë, sallatë, akullore, kungu, lamba, kumbu, brumbu, balkon, pëllumb, lazar, pallat, daule, luca dhe loz. Çfarë vëmre? Fjala lamba
Ne pam dhe këtu, këtu është shkruar me shkronjë të madhe të shtypi, sepse këtu është emër njeriu, pra emrat e njerëzve ne i shkruajmë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, të plotësojmë shkronjën L dhe të lexojmë fjalët pra që thot papagalli. Na ndihmojnë edhe figurat kungull, sallatë, akullore, kërmiu, kumbull, moll, ulli dhe fjala mjellmë. Tek pjesa e gramatikës, sot do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën ku, e cila na ndihmon kur ne duam të pyesim se ku ndodhet diçka. Pra, ku ka vazo me lule? Në balkon ka vazo me lule. Ku fluturojnë pëllumbat? Si e mësuam tek pjesa, ku fluturojnë pëllumbat? Pëllumbat fluturojnë mbi balkone. Le të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje duke përdorë pra dhe këtë fjallën ku që thamë, e përdorim kur duam të dim ku ndodhet diçka. Ku është macja? Pra ku ndodhet njëri, ku ndodhet një send, apo një kafsh. Ku është macja? Macja është, ta qojmë tek figura, ku ndodhet macja? Macja është mbi qati. Ku është qeni? Qeni është, ku është qeni, shojmë tek figura, nën karrige. Ku është topi? Topi është nën karrige. Pra, sot ne përveç se po ushtrohemi të bëjmë dialog të thjesht duke përdorur këtë fjalën ku, ku duam të dim ku ndodhet një send, një kafsh, një njeri, ku është macja, ku është qeni, ku është topi, po mësojmë pra që të përdorim sot edhe këtë fjalën mbi, kur macja është mbi qati, qeni është nën, pra kur është poshtë, pra fjalën mbi dhe nën. E të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershën, kemi tek teksti. Lore, lore, akulore, lore, lore, topabore, lore, lore, akulore, o më lë që më nga trofe dhe më le pakulore. Pra shumë bukur, le të lexojmë së bashku me mësuesen dhe ju mund të dëgjoni disa herë tek libri digital, pra që mos të ngatrojmë, pra të dallojmë lën nga lën. Lore, lore, akullore, lore, lore, topabore. Lore, lore, akullore, oh moj lëç më nga të rove dhe më le pa akullore. Ju mund ta lexoni, të gjeni dhe fjalë që kanë shkronjën L dhe ta mësoni pra vjershën përmendësh. Ky ishte edhe mësimi për shkronjën L. Pra thamë shkronja L është një shkronjë dyshe, përbërë nga dy shkronjat L, po kur janë bashkë ato gjithmonë kujdes lexohen si një shkronjë e vetme. Gjithashtu shkronja L bën pjesë në grupin e bashtingëlloreve. Pra kujdes e shqiptimi, kur themi L lule, L llambë. Mësuam të lexojmë fjalë që kanë shkronjën L, ta gjejmë shkronjën L dhe të mësojmë dhe shumë fjalë të tjera pra që kanë shkronjën L, të plotësojmë shkronjën L tek figura tek teksti, të ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën ku, ku ndodhet diçka, ku ndodhet qeni, ku ndodhet macja, ku ndodhet pra topi, mësuam pra të përdorim dhe fjalën mbi dhe nën dhe në fund i vjersh për të mos ngatëruar shkronjën L nga shkronja L. Miru takofshim në mësimin e ardhshëm.